e ja një strategji tjetër për Turqin. Në vitin 1931, më 13 tor, ka lindur në Menkulas të rrethit të devollit afër Korçës. Menkulas, pra, do të themi Shqip, Dritroa Golli, sot e ka ditë lindje Dritroa Golli. Ishte poet, prozator, publicist dhe politikan shqiptar, që nga vitin 1973, a ishte kryetari i lidhjes së shkrimtarve dhe të artistëve të Shqipërisë. Pasi mori mësimet e para në vendlindje, vazhdoi gjimnazin në Gjirokastër, një shkollë me mjaft traditë. Ai vazhdoi studimet e tij në Fakultetin e Arteve në Petersburg. Ka punuar shumë kohë gazetar në gazetën e përditshme Zëri i Popullit dhe për shumë vjet ka qenë kryetari i lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve shqiptar. Për 30 vjet më radh Dritroa Golli u zgjodh deputet. Krijimtaria e tij letrare është mjaft e pasur në gjini e lloje të ndryshme: poezi, poema, tregime, novela, romane, drama, skenar filmash e të tjera. Është fitues e disa çmimeve dhe inderimeve të tjera. Disa prej veprave më të rëndësishme të tij janë përkthyer që në fillim të letërsisë shqiptare në vitet e 60-ta si një protagonist i saj, duke i ndryshuar për masat e së ardhmes. Në veprën e Agollit, e pa veten si protagonist Bujku dhe Bariu, Shatari dhe Studenti, Malsori dhe Pusharaku. Agolli i bëri u bë poet i tokës dhe i dashurisë për të, shkrimtar i filozofisë dhe i dhimbjes njerëzore. Vepra letrare e Agollit krijoi traditën e re të letërsisë shqiptare. Një personazh shumë i rëndësishëm shqiptar, dhe sot e ka ditë lindjen, i lindur në vitin 31.